Zonja Paluka, pse janë rritur çmimet e produkteve ushqimore? Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Mendoj që rritja e çmimeve në Shqipëri për produktet ushqimore shkon në të njëjtin ritëm që ndjek edhe vendet e rajonit dhe pse jo gjithë botën. Natyrisht faktorët janë të ndryshëm, por ekonomia dhe gjendja e qytetarëve shqiptar bën që të ndjehet të jetë shumë më e ndjeshme për ne. Unë mendoj që një nga mënyrat që në një strategji afat shkurtër për të qenë të përgatitur dhe për rritjen e çmimeve për ushqimet, sidomos për ato të paketës bazë, do të ishte rritja e prodhimit në vend. Ne dimë që ka shtete të cilët pjesën më të madhe të prodhimit e mbulojnë me prodhimin vendas dhe bëhen më pak të ndjeshëm ndaj rritjes së çmimeve në kuadër global. E po, për këtë ndoshta duhet ishte menduar për shumë e shumë vite për të mos ta lënë bujqësinë në këtë stat ku ne të jemi të varur thuajse tërësisht nga produktet e importit, veçanërisht në një pjesë të mirë të vitit, duke përjashtuar vetëm sezonin kur kemi edhe le të themi atë bollëk në treg me prodhimin vendas. Nuk është një gjë që mund të bëhet në afat shkurtër, apo jo? Për thënë të drejtën, për të qenë pak realistë, jemi të gjithë konsumatorë, nëse ne shohim sot nuk na rezulton që vërtet të jemi në situatën që kemi qenë para disa viteve ku kishim një import më të madh, edhe nga vetë shifrat e importit në raport me prodhimin vendas. Dhe po të shohim bujqësinë, një pjesë e mirë e produkteve prodhohen në sera dhe në fushë të hapur. Dhe kur flasim për produkte të cilët ne kemi luksin, për ta thënë sinqerisht, që ti përdorim pa muaj, pa stin, tregon që ne kemi prodhim vendas.